Afërdita është quajtur perëndesha e dashurisë. Ajo afronte njerëzit me njëri tjetrin dhe mbronte dashurinë. Origjina e mitit është e paqartë. Sipas Homerit, ajo ishte bia e Zeusit, Zotit Suprem, dhe e Dianës, hyjnisë së shiut. Por sipas Hesiotit, ajo doli prej shkumës së detit dhe kështu i bie të jetë e bia e Uranit, Zotit të qiellit. Afërdita, në saj të bukurisë, ishte shumë tërheqëse e magjepsëse. E ka pasur shumë bashkëshortë dhe ka ndihmuar njerëz e Zota në lidhjet e tyre dashurore. Edhe vetë ka qenë e parezistueshme. Në historinë e saj ka shumë lidhje dashurie. Dhe pse Zeusi e martoi me Hefesin, farkëtarin hyjnor Çalaman dhe gjithmonë i djersitur. Ajo nuk reshti në dashuri të tjera, dhe më të spikaturat që ajo me perëndin e luftës, Arin. Afërdita ndihmoi në lidhjen e Paridit me Helenën, dhe në luftën e Trojës ishte nanën e trojanëve. Të dashurit e vet i mbronte me shtrëngata në situata të vështira e në luftë. Afërdita e bukur vet nuk ka patur fat në dashuri. Atë e braktisnin dashnorët. Zeusi i caktoi për burrë Hefesin e shëmtuar, dhe ajo pati lidhje dashurie me Hermesin, me Dionisin, me Arin, perëndin e luftës, me të cilin pati dhe 5 fëmijë. Bile pati lidhje dashurie dhe me njerëz të vdekshëm, si mbretin Dardan, Anhizi, me të cilin pati dhe një fëmijë. Kulti i Afërditës ka qenë shumë i adhuruar në mitologjinë romake. Në mitologjinë romake ajo identifikohet me Venerën, për etimologjinë e emrit të saj. Thuhet se është etimologji e panjohur, pra para Helene. Ndërsa për variantin shkum, Afros plus Dio, gjuhëtari më i njohur grek shkruan se është para etimologji. Por se etimologjia e emrit mitik përcakton edhe se në cilën gjuhë është krijuar mitologjia. Për emrin e hyneshës Afërdit, që në greqisht e gjejmë Afroditi, mund të themi se shqipja jep të paktën 2 pozime etimologjike. Më i njohuri është pozimi nga etimologjia popullore se Afërdit ka lidhje me planetin përkatës Afërdita, i cili është dhe planeti më i afërt me diellin, ditën, dritën. Dhe se kështu Afërdita mendohet si kompozit afër plus ditë. Në këtë etimologji mund të pikasim se planeti Afërdit, afër mëngjesit, duket më i madh, më i fryrë se gjatë pjesës tjetër të natës. Dhe kështu, Afërdit mund të vijë edhe nga
Afroditën. Kjo është edhe arsyeja që dita e 4 e javës në Shqip quhet e enjte, sepse përkon me yllin që enjtet, fryet, dhe që metaforikisht emërton Afroditën. Por shqipja jep edhe një pozim tjetër logjik, që përkon më shumë me mitin Afroditës si perëndesh e dashurisë. Përsa dashuria përkon me afrimin shpirtëror e fizik të dy njerëzve, gjuhësisht kemi Afrodit, afro të dytë, afro të dy. Afron të dy ata që pëlqehen e dashurohen. Fatmirësisht, fati se shqipja jep një etimologji për mitin e Afroditës, Afrodytës, që kuptimisht përkon me historinë dhe natyrën e karakterit mitologjik të personazhit Afrodit. Do të thotë se kjo etimologji është krijuar në Shqip që në krye të herës, dhe origjina e burimit të saj nuk mund të jetë tjetër përveç gjuhës shqipe.